Zonja dhe zotërin, përshëndetje, mirë se po takojmë edhe sot në magazinën e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës, është ky Imazhi. Do të flasim sot në pjesën e parë me njeriun që, po e them kështu në gjuhën tonë popullore, kujdeset për kuletën e shtetit tonë. Si jemi me financat shtetërore, si ka qenë ky vit dhe cilat janë parashikimet për vitin e ardhshëm, a kemi para për ushtrinë e Kosovës, sepse është një debat goxha i madh që po bëhet ditëve të fundit. Cilat kategori do të kenë rritje me buxhetin e vitit të ardhshëm dhe cilat janë vërejtjet e Fondit Monetar Ndërkombëtar për buxhetin e vitit të ardhshëm. Në studio kam ministrin e financave zotin Bedri Hamza. Mirë se erdhe. Mirë. Zoti Hamza, e përmenda Fondin Monetar Ndërkombëtar sepse sot kishit një konferencë bashkë me ta sepse ata kryen punët e tyre që kishin këtu në Kosovë dhe si u ndat me ta. Ka qenë një vizitë Fondit Monetar Ndërkombëtar në Kosovë 2 javët e fundit. Ka qenë për 3 çështje, e para për me vlerësue e curinë buxhetore për vitin aktual 2018, kemi biseduar për buxhetin e vitit 2019 dhe ne si gjitha shtetet tjera, mbi bazën e nenit 4, jemi të obliguar që të krijojmë mundësi dhe të bashkëpunojmë me Fondin Monetar Ndërkombëtar që ata të vinë dhe të bëjnë vlerësimin e gjendjes makroekonomike dhe stabilitetit financiar në vendin tonë. Kemi pas diskutime intensive, ka qenë një punë jashtëzakonisht e madhe, se përket vitit 2018, vitit aktual, është një dakordem me Fondin Monetar Ndërkombëtar që Kosova, pavarësisht që viteve të fundit nuk është program me Fondin Monetar Ndërkombëtar, vazhdon të ketë pozitë qëndrueshme makrofiskale, këtë vit presëm që kemi një përmbushje të mirë të planet hyrave, vlerësimet tona janë që do të shkon ato diku 98-99% nga ajo që ka qenë planifikuar, edhe kjo pastaj neve na jep mundësi që t'i kryjmë gjitha obligimet tona ligjore dhe kontraktuale, ta kem deficitin buxhetor më pak se i projektumit, presim që do të jetë 1.5 dhe 1.6% e GDP-s dhe presim që bilanci bankar të jetë pozitiv, që ne të kemi likuiditet t'i kryjmë gjitha pagesat, edhe për paga, edhe për pensione, edhe për transfere tjera sociale, po edhe gjitha obligimet ndaj kontraktorëve që kanë organizatat buxhetore, gjithmonë flas të respektuar ligjin e buxhetit dhe të respektuar legjislacionin e fuqi. Po, megjithatë kishte disa shqetësime dhe disa kritika të Fmn-Së sa i përket sidomos ligjit për pagat, sepse tha që nuk i trajton të gjithë për punë e njëjtë, pagu e njëjtë. Përveç buxhetit vitit 2018 dhe vitit aktual, ne kemi diskutuar edhe buxhetin e vitit 2019, nuk kemi dallime, apo me thonë që janë do dallime që janë do me thonë se janë shumë të vogla, sa i përket parashikime për rritjen ekonomike, edhe ne vlerësojmë edhe Fmn-Së që rritja ekonomike edhe për vitin e ardhshëm do të jetë mbi 4%. Jemi dakorduar që të ruajmë rregullat fiskale siç është rregulla e pagave, deficiti primar dhe bilanci bankar dhe në përgjithësi kemi pas një pajtueshmëri të mirë sa i përket buxhetit 2019. Mirë, po nuk dallojmë shumë edhe në vlerësimin e riskeve që ka vendi jonë. Përveç Fmn-Së dhe ne si Ministri e Financave vazhdimisht e kemi përsërit edhe thojmë që Kosova ka pozitë qëndrueshme makrofiskale, po kjo neve nuk na vendos në pozitë komode që të vazhdojna me iniciativa të shumta ligjore, sidomos të rrisim fakturën e shpenzimeve rrjedhëse, që nënkupton paga dhe transfere sociale, marrim vendime ad hoc dhe pa kostume drejt dhe sakt, dhe të fillojmë projekte që kanë kosto, ne sim kundër projekteve që kanë rëndësi të mëdha për zhvillimin ekonomik, po jemi që të fillojmë projekte të cilat kanë konstruksion të qëndrueshëm financiar. Prandaj edhe te risqet që mund t'i ketë Kosova në talmen, do të thotë ne kemi qëndrime shumë përashta me Fondin Monetar Ndërkombëtar, edhe sa i përket pagës minimale, edhe sa i përket ligjeve që janë procedurë, tu përfshi edhe ligjin për paga dhe reformën administratës publike, sepse edhe Fmn-Së kërkon që të ketë një trajtim të barabartë dhe korrekt mes sektorëve, po të ketë edhe një trajtim korrekt brenda sektorit dhe gjithmonë e ngrit shqetësimin e vet edhe te puna e shtesave, sepse është një panjohur e cila nuk dihet se sa është kosto e saj. Do të flasim pak më specifikisht për ligjin e pagat, po shqetësimet ishin kryesisht kur po flasim për projekt buxhetin e vitit 2019 për fondin për veteranët. Kjo çështje është diskutuar disa herë, është një kosto për buxhetin. Unë pres që kjo çështje në talmen të adresohet. E para, ne kemi ligjin fuqi, ligji kërkon që të mbyllen listat e veteranëve, ligji kërkon që të kryhet rikategorizimi, dhe besoj që kjo në një formë apo një formë tjetër do të adresohet vitin e ardhshëm dhe besoj që ata që e meritojnë do të vazhdojnë me marrë pagesat, po do të ketë ndoshta një korrektim të listës për atyre që
ndoshta nuk i kanë plotësu kushtet që t'jenë pjesë e kësaj kategorie. Prandaj këto është kërkesa edhe Fondit Monetar Ndërkombëtar, jo vetëm për këtë kategori, por edhe për kategori tjera që të kemi kujdes me koston e shpenzimeve rrjedhëse, sepse janë shpenzime të cilat nuk kanë efekt afatshkurt në buxhetin e Kosovës, thojmë një vit, 2-3, po kanë një ndikim afatgjatë në buxhetin e Kosovës dhe janë kosto për buxhetin e Kosovës. Po bëhen shpenzime të tilla pa u menduar mirë? Nuk është që po bëhen shpenzimet e tilla pa u menduar. Disa çështje ka nevojë që të korrigjohen, të korrektohen, mirë po zakonisht ne kur flasim për buxhetin, do të flasim për puthje me mundësitë, jo me nevojat. Vendi jonë ka shumë nevoja. Ka shumë më shumë nevojë për financim, edhe në arsim, edhe në shëndetësi, edhe në rend edhe në ligj, edhe çështje sociale, po megjithatë ne do të ecim për puthje me mundësitë tona për financim. Nëse ne propozojmë buxhet për puthje me nevojat, atëherë ne rrezikojmë atë top prioritetin e vendit tonë që është stabiliteti makrofiskal. Po, dhe si jemi me stabilitetin makrofiskal? Aktualisht ne qëndrojmë mirë, vazhdojmë që të kemi borxhin publik tult, është aktualisht pak diçka më shumë se 16% në raport me bruto produktin vendor, është më i ulët në region, po duhet me pa që edhe në këtë drejtim ne mund të paraqiten në situata që neve na ngrisin nivelin e borxhit publik. Deficitin buxhetor kemi tult dhe bilancin bankare kemi të pranueshëm, i cili neve na mundson likuiditet për shtetin me kryer gjitha pagesat në kohë. Po, dhe kur flasim për këto rritje që pritet ndodhen në projekt buxhetin e vitit të ardhshëm, kemi kategori të ndryshme të cilat edhe me rritjet të cilat janë paralajmëruar nuk janë të kënaqur, kërkojnë rritje më të mëdha. Sidomos i kemi kërkesat e fundit të zbashkut që thotë që edhe me ligjin për pagat ata janë, siç është shprehur zoti Jashare, në fund të pusit. Se përket ligjit për paga është një çështje sigurt që askujt nuk di të zvoglohet paga, nuk i zvoglohet paga, po disa sektor kanë rritje më të madhe, disa sektor kanë rritje pak më të vogël, dhe unë besoj që gjatë punës kuvend kjo çështje do të trajtohet, do të ketë një trajtim korrekt brenda sektorit, gjithë sektorët me qenë trajtuar korrekt në përputhje me mundësitë reale për financim. Mirë po edhe mbrana sektorit me qenë trajtuar korrekt, thojmë dallimin mes pagës më të ulët edhe më të lartë brenda një organizate buxhetore, apo thojmë se një pozitë e ngjashme apo e njëjtë me u pagu njëjtë, sikurse në Ministrinë e Financave, sikurse në Ministrinë e Drejtësisë apo në Ministrinë e Infrastrukturës, kudo qoftë tjetër. Prandaj besoj që këto ligje gjatë trajtimit tyre në kuvend ka mundësi që të përmirësohen dhe të jenë më cilësore se sa që janë aktualisht. Mirë, kur jemi te kjo çështje, zoti ministër, a garantohet me ligjin për paga se disa zyrtarë kryesisht udhëhestë ndërmarrjeve publike, të bordeve publike që kanë paga më rëmendëse deri në 5-6.000 euro në muaj, do të kenë ata zbritje për mbrirrat nivelimin që të shkojë paga në bazë të hierarkisë dhe përgjegjësisë shtetërore? Është krijuar një hierarki, po kur jemi të ndërmarrjet publike, do ta kuptojmë qartë që ato nuk janë të financuar prej buxhetit, kanë vetë financim, kanë aktivitetin e tyre ekonomik, kanë mundësi me përmirësu performancën e tyre, kanë mundësi me reduktu shpenzimet, me rrit hyrat, edhe me u konsolidu si ndërmarrje, mirë po kur jemi te reforma e pagave do të respektohen edhe ligjet tjera në fuqi, siç është edhe ligji për protokollin e shtetit. Edhe ligji për protokollin e shtetit i rangon pozitat sipas hierarkisë, edhe me qenë të rregulluar mbi bazën e ligjit për protokollin e shtetit. Aktualisht ka disa kolizione, nuk më thonë edhe në mbledhje zyrtare, po besoj që do të eliminohen, që edhe është në pjesë caktuar në kolizion me ligjin për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë, pastaj ligji me protokollin e shtetit, po janë çështje që ka mundësi që gjatë punës në komisionet funksionale të kuvendit të korrigjohen. Po, pak ditë më parë një zyrtar i lartë shtetëror më tha se një gjyqtar i gjykatës kushtetuese ka rrogën 3 fish më të madhe se sa presidenti i shtetit. Nuk isha thonë, kur flasim me shifra do të jemi preciz, do të jemi korrekt, mirë po unë thash që nëse i referohem ligjit për protokollin e shtetit, atëherë krijohet piramida. Dihet që pozita më e lartë në shtet është pozita e presidentit, pastaj janë zyrtarët e rendit 2, 3 e kështu me radhë. Po. Mirë, kalojmë te çështje tjera dhe flasim për projekt buxhetin e vitit të ardhshëm, që pritet të jetë në kuvend, besojmë këtë javë, dhe është më i madhi i pasluftës deri më tash, që është menduar që do t'i arrijë ato shifra. Jeni të bindur në këtë? Besoj në qëndrueshmërinë e këtij buxhetit, ne kemi qenë bukur të kujdesshëm në planifikimin e të hyrave, sepse për me pas qëndrueshmëri buxhetore, planifikimi do të fillon nga hyra.
Tyrat kryesore vinë nga tyrat e rregullta apo pranimet e rregullta që janë në vlerë prej 1.949 milion euro, ku pjesën më të madhe e administrojnë dy institucione që janë brenda Ministrisë Financave, në këtë rast Administrata Tatimore e Kosovës dhe Doganat e Kosovës. Pastaj kemi financim që është prej AKP-s si rezultati i procesit likuidimit. Janë projekte të financuara nga kredit për institucione financiare ndërkombëtare, po të cilat janë të ratifikuar në Kuvendin e Kosovës, dhe shuma në pjesën e pranimeve që janë në dispozicion për financim rrinë 2.370 milion euro, ndërsa të pjesa e të dollar buxhetore është në 2.365 milion euro. Prioritetet janë vendosur në përputhje me programin e qeverisë, në përputhje me nevojat e vendit, dhe sektor që kanë përfituar më shumë të nga rritja është sektori i shëndetësisë, sektori i arsimit, sektori i rënit dhe ligjit, pa e anashkaluar edhe nivelin e investimeve kapitale, ku vitin e ardhshëm janë të planifikuar për investime kapitale 770 milion euro, apo 33% e totalit të ndarjeve buxhetore. Kur jemi të investimet kapitale, unë inkurajoj edhe kërkoj për organizata buxhetore që qysh tash të fillojnë përgatitjet për realizimin e projekteve. Dhe mos të jetë që parat me qenë në dispozicion, ndërsa projektet mos me u realizu. Unë e kuptoj situatën kur ka ma shumë projekte, ka ma shumë nevoja, po do të me prit për financim. Po është e papranueshme situata kur janë burimet e financimit janë të qëndrueshme, ndërsa projektet ngecin në realizim dhe pastaj do me maj madhi bot vendit, i bot qytetarëve vendit, tatim paguesve, po besoj që ne do të ngritim kapacitetet në implementimin më suksesshëm të projekteve. Po, dhe ajo që më shumë të i ka ngjallur debat dhe besa dhe kundërshti ditëve të fundit ka qenë nëse do të ketë parat mjaftueshme në momentin kur FSK-ja sotme zyrtarisht do të marrë mandat tjetër ushtarak. Se përket transformimit të forcat të sigurisë Kosovës në forcat të armatosura, ne si Ministri e Financave gjatë dëgjimeve buxhetore e kemi financuar 100% ato që kanë kërkuar Ministria e FSK-s. Ju keni vërejtë që updet në mbledhjen e qeverisë me rastin e diskutimit dhe trajtimit buxhetit është paraqit një kërkesë shtesë me qëllim që të jemi në përputhje me dinamikën e plot sa i përket aspektit të financimit dhe transformimit të kësaj force, edhe për një shumë prej 2 milion euro, dhe unë si Ministër Financave automatikisht jam pajtuar dhe i kam gjetë burimet e fondeve për me e plotësu kërkesën e Ministrisë FSK-s dhe buxheti në Kuvendin e Republikës Kosovës është proceduar në harmoni të plot 100% me financim që është kërkuar nga Forca e Sigurisë Kosovës dhe është e parapome edhe për 3 vitet e ardhshme financimi si pas nevojave tyne që ata i kanë strategjitë tyne për transformim. Unë besoj që kjo është një top prioritet për vendin. Ne në tarmën sigurisht se kemi pas nevojë të lëvizim pak edhe në prioritetet që i kemi dhe përfundon thojmë puna e rrugëve, e asfaltit, duhet të orientuar dhe siç po shih tash rritja më shumë është shkuar në drejtim të sektorit shëndetësisë, të arsimit, po sigurisht se do të sigurojmë mjetet mjaftueshme edhe për finalizimin e suksesshëm të këtij procesi, i cili pritet që ndodh mbrana sipas gjitha informatave që ne kemi diku mbrana 7 vjetëve dhe 10 vjetëve tashmë dhe do të ketë financim të qëndrueshëm. Pra, kërkesat e Ministrisë së Forcës së Sigurisë së Kosovës janë bazuar në mandatin që do ta ketë pas transformimit? Kërkesat e Ministrisë së Forcës së Sigurisë së Kosovës janë bazuar në mandatin që do ta ketë pas transformimit dhe financimi është bën përputhje me kërkesat e tyre, do thotë asnjë cent më pak ne nuk e kemi buxhetuar se ata që kanë kërkuar. 100% kërkesat e tyre ne kemi financuar dhe besoj që kështu do të jetë në tarme. Pra, nuk ka dilema se s'do të ketë mjete për ushtrim. Jo, nuk ka dilema se mjetet do të jenë, edhe janë në dispozicion, edhe janë planifikuar jo vetëm për vitin 2019, po edhe për vitin 2020 dhe 2021 sipas kërkesave të Ministrisë Forcës së Sigurisë së Kosovës. Po për policinë e shtetit? Për policinë e shtetit ka rritje të buxhetit. Unë për shkak të rritjes së buxhetit, se nëse krahasojmë buxhetin e vitit 2019 me buxhetin e vitit 2018, kemi një rritje për 12.5% më shumë apo 261 milion më tepër. Do të kenë organizatat e nivelit qendror dhe nivelit lokal më shumë dispozicion për shpenzim. Dhe kjo rritje e buxhetit për 12.5% na ka mundsuar që gjitha organizatat buxhetore të kenë buxhet të rritur në raport me vitin aktual. Disa prej tyre që janë organizata më të vogla buxhetore i kanë ato nevojat e veta që ne kemi plotësuar, mirë po
Tu përfshi sektorët që i përmend, shëndetësinë që ka rritjen më të madhe, arsimi, rendi dhe siguria, niveli lokal, ku ne për herë të parë në vitin 2019 kemi përfshi edhe financimin e ligjit për Prishtinën, që është 10.8 milion më tepër, që s'ka qenë vitin e kaluar, gjithashtu ligjit për Obiliqin, por në total edhe granti i nivelit qendror për nivelin komunal është rrit diku për 40 milion euro. Kur jemi te komunat, disa herë kum potencu, po edhe sonte po tham këtu, kërkoj prej komunave që t'i administrojnë më mirë tatimet, taksat e tyre të cilat janë të obliguar me mbledh. Nëse shikojmë historikë, në përqindje nuk është që janë mirë. Nuk janë mirë. Nuk janë mirë as në raport me planifikimin. Me gjithë kushtimet që po bëhen. Nuk janë mirë as në raport me planifikimin, nuk janë mirë as në raport me potencialin e mundshëm. A mund të shkohen me grante? Jo, buxheti për grante ndodhet mbi bazën e ligjit në fuqi dhe ne jemi të obliguar që ta respektojmë ligjin në fuqi dhe legjislacionin në fuqi dhe mbi bazën e atij ligji ne ndajmë grantet për nivelet qendror. Po nëse ata mbledhin më shumë të hyrave tanoke, ato kanë mundësi me krye më shumë punë në dobit qytetarëve tyne. Mirë po shohim që zakonisht komunat në total nuk arrin që sa vite me kalu 100 milion euro gjitha komunat e Kosovës që i grumbullojnë. Nëse e dini, cila prej komunave qëndron më mirë në aspektin e tatimit? Po nëse morëm si vlera qëndrojnë komunat e mëdha, po nëse morëm si përqindje që ato janë. Po. Dhe kjo është këtë për shkak të neglizhencës thoni ju, apo mos aftësisë për të menaxhuar si duhet? Është unë i kuptoj që nuk është shumë popullore me ja u marr njerëzve tatimet dhe taksat, po është obligim ligjor. Është obligim ligjor. Edhe na si qytetarë, tatim pagues kanë obligim ja pagu shtetit obligimet e veta. Edhe nuk mundesh ti me thonë nëse unë i mbledh taksat ndoshta hupi votues. Ja, është mos punë. Se ke zbatu ligjin. Kjo gjua profesionale nganjëherë mund t'ju kushtoj politikisht prandaj. Po jo, po gjua profesionale, po çka, nëse Ministria e Financave kish me dështue këtë vetë në grumbullimin e të hyrave, atëherë kish me qenë problem me i financu të gjitha nevojat që cilat kanë qenë planifikuar brenda buxhetit. Është fati mirë dhe unë duam i përgëzue gjitha institucionet, po të këtë rast të dogona në administratën tatimore të Kosovës për një punë të mirë, që ne presëm fund vitit të dyjat bashkë, dhe më thonë që afërsisht dikon rreth 98-99% ta përmbushun planin e të hyrave. Mirë, a keni shpjegim profesional, ju besoj keni, pse komunat nuk aplikojnë me projektet e tyre me kohë, dhe në qoftë se ato projektet e tyre që i aplikojnë nuk janë të punuara siç duhet. A keni një shpjegim pse po ndodh kjo? Jo, komunat e kanë buxhetet e veta, disa prej tyre e ekzekutojnë më mirë, disa kanë ka pak ngecje, mirë po ato më tepër kanë ngecje te pjesa e grumbullimit të hyrave, cilat i kanë në administrim. Ndërsa te niveli qendror, unë pres që në vitin 2019 të ketë një dinamik më të mirë të ekzekutimit të buxhetit. Në këtë vit edhe besoj që organizatat buxhetore kanë bërë planifikimet të tyre korrekte. Pres që këtë vit me pas një ekzekutim më të mirë të projekteve kapitale, sidomos projekteve që kanë financim nga institucionet financiare ndërkombëtare. Sa i përket rrugës për Mitrovica di që është duke u zhvilluar punimet në një segment, pres që në dy segmente tjera me u kontraktue ekzekutues të punimeve, sa i përket rrugës për Pej, unë uroj edhe besoj që deri në fund vitit lidhet kontrata me ekzekutues të punimeve. Nga dy institucione janë të siguruar rreth 150 milion euro, janë 70 milion nga Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim dhe 80 milion tjera nga Banka Investive Evropiane. Pres me fillue investimet dhe përmirësimi i rrjetit hekurrodor, janë shumë parë të siguruar. Po ka edhe projekte tjera që lidhen me trajtimin e ujrave të zeza, me trajtimin e ujit të peshëm, dhe këto përveç që e përmirësojnë jetën e qytetarëve të Kosovës, këto kanë ndikim direkt edhe në rritjen ekonomike të vendit. Prandaj këshilla jam është për organizatat buxhetore, po edhe kërkesë e Ministrit e Financave që ata të fillojnë planifikimet e tyre. Tash ata afërsisht i dinë çka kanë planifikuar planifikimet e tyre, në buxhetin e tyre. Buxheti pres që me kalon kohë, dikon rreth datës 29 nëntor, do të thotë të jetë lexim parë Kuvendin e Kosovës dhe para fundit vitit jam optimist se i njëjti do të aprovohet, sigurisht do të ketë ndonjë ndryshim gjatë punës kuvend, po megjithatë ato ndryshime nuk e ndrojnë shumë substancën e strukturën e buxhetit dhe organizatat buxhetore, ministritë dhe komunat kanë kohë të mjaftueshme që gjatë dhjetorit, gjatë janarit, thojmë edhe shkurtit, të kryejnë gjitha planifikimet
Ti kryjnë procedurat e prokrimit, mas ti lidhen kontratat dhe të fillojnë me ekzekutimin e projekteve. Nëse ato vonohen dhe fillojnë me ekzekutimin e projekteve shtator, tetor, atëherë është e sigurt që nuk kemi një realizim të mirë të buxhetit. Do të flasim më pak për këtë, por më që e përmendë rrugën Prishtinë-Mitrovica, ju thoni çdo ditë andaj, ai një mërzitur nga e qendja e asaj rrugës sepse u bën shumë vite zoti Hamza. Është bën shumë vite, edhe është interesant që kontratat kanë qenë nënshkruar në mandatin tim si ministër i financave. Tash po vi mas sa vitesh? 5 vjet, do thotë tek tash po fillojnë. Është me rëndësi që është i sigurt financimin 100% për atë projekt, dhe çështja tjetër është që ato mjete vetëm kanë mujt më vonu, po nuk mund të ridestinohen edhe të përdoren për financimin e projekteve tjera. Besoj që tash jemi në fazën veç më të avancuar edhe pres që ndoshta mbrana një periudhë 2 vjet të ashme, 3 vjet të ashme të përfundohet në tërësi ai projekt. Po do t'i kthejmë çështjes së arsimit sepse ju thatë që sektori që më shumti do të përfitojë do të jetë arsimi. Çfarë është planifikuar që të ndryshohet për të mirë në sistemin e arsimit me këto mjete, zoti Hamza? Nëse shikojmë sektorin e arsimit në raport me vitin aktual, ndarjet buxhetore për nivelin qendror janë rritur për 10%, ndërsa në nivelin lokal për 9%. Për herë të parë buxheti për këtë sektor i ofrohet shifrës për 300 milion euro, dhe nëse krahasojmë buxhetin e vitit 2019 me vitin 2017, del që ka rritje për 54 milion vetë me vetë. Dhe këta 54 milion do të më pa dikon. Do të më pa edhe në infrastrukturë, do të më pa edhe në cilësinë. S'po flas për pjesën që mund vjen si rezultat i rritjes të pagave, si rezultat i ligjit të pagave. To janë aktualisht të ndarën në buxhetin e Kosovës. Do të thotë kemi 54 milion më shumë se sa viti 2017 dhe 54 milion për një sektor nuk janë para pak. Ato do të më prodhojë efektin e vet. Unë kuptoj që në disa sektorë nuk janë rezultatet aty për aty. Në arsim nuk japen rezultatet sot për sot. Po nëse investohen të mjetë e mirë, nëse përdoren mirë, atëherë kjo do të më reflektu edhe ngritjen e cilësisë të arsimit. Dhe ne trangohemi në vende tjera në raport me këto ku jemi. Ndërsa te shëndetësia, ngritjen e kemi për 18% në nivel qendror, në nivel lokal 10%, shuma për këtë sektor 234 milion euro, veç për borna esenciale ne kemi një rritje prej 20.3%, dhe kemi të investimet kapitale një rritje prej 51% nga 24.8 milion në 37.6 milion. Dhe nëse kemi një rritje të bornat esenciale thojmi për 20%, atëherë ne du me posë borna esenciale ma shumë se sa viti aktual. Sepse këtu desha të përshë, a do duhej, kishtë arsyetime që s'ka borna esenciale kur janë mjetet? Shiko, nuk është të thonë që ne jemi nështë në një situatë kur mundu me siguru e 100% financim të mjaftu shumë për një pozicion të saktum. Mi po pastaj është me rëndësi edhe mbrana strukturës se çka ka. Nuk është mirë që ne të kemi furnizim, thëmi një lloj barnit të pric, ndërsa kemi mundësi të tjera. Apo mos të kemi shpërndarjen e mirë në për vite. Besoj që ministri i shëndetësisë është të bëni punë të mirë, të përfshirë punën e kolegëve të tjerë ministra, dhe ne do të kemi rezultate në përputhje edhe me financimin. Se 261 milion janë raport me vitin 2018 më shumë. Por nëse kthehemi vitin 2017, del që janë më shumë se rreth 500 milion euro buxhet më shumë, nuk është pak jo. Për shëndetësinë. Jo vetëm për shëndetësinë në nivel përgjithshëm. Po shëndetësia ka pas të lashe shumë, sidomos të çështja e barnave, ankesat përditshme. Tash të them të drejtën, asnjë sektor ne nuk kemi mujt mjaft financu kërkesat në 100%, për jashtim të forcës së sigurisë të Kosovës. Mi po i kemi trajtuar gjithë sektorët, dhe gjithë sektorët kanë buxhet më shumë se sa që kanë pas. Po. Dhe do të kthehemi te disa çështje tjera. Janë bërë këtë vit falje të borxheve goxha shumë dhe ka pasur kritika goxha të mëdha për mënyrën se si u bë falja e borxheve. A do të na përsëritën gjërat të ngjashme? Jo, nuk ka ndodhur falja borxheve këtë vit. Ka pas fillim një vendim për çështjen e borxheve të prodhues të amballazhues të ujit, ai vendim është shfuqizu dhe unë jam udhëtar asajna që ne të mbledhëm borxhet për puthje me ligjin. Për dy arsye. Jo vetëm për impaktin pozitiv që kanë në buxhetin e Kosovës, që është e domosdoshme, po mbi të gjitha edhe për trajtimin fair dhe korrekt të gjithë tatim paguesve. Ne nuk guxojmë me leju situatën kur dikush i paguan obligimet në mënyrë vullnetare,
tjetër është i pa disciplinuar si pagun, edhe tash ky më shpërbly. Atëherë krijojmë konkurrencë pa drejt në treg. Ne kem obligim ligjor që të gjithë tatim pagues me trajtu barabartësisht. Prandaj një prej kërkesave edhe të fondit monetar ndërkombëtar, po dhe kritikë e mirë pritur, edhe rekomandim është që ne kemi reforma edhe brenda institucioneve përgjegjëse për administrimin e tatimeve dhe taksave, ku një prej tyre është mbledhja e borxheve. Dhe një pjesë në buxhetin e ardhshëm është e planifikuar si hyrje si rezultat i zvogëlimit të stokut borxhit. Po, kur flasim për borxhe, ndoshta një prej kompanive që më shumë i duhet i paguaj Kosova, sa është Bektelenka që po ndërton autostradat e Kosovës. Plus është një shumë goxha e madhe, një 53 milion euro nëse zgabohem saktë me shifra. Është kompani që pagun tatime, i pagun me rregull, aq sa unë jam në informacion, pa vonesa, ndërsa sa i përket të kontrata për rrugën 6 janë 3 pozicione. Është pozicioni i kontratës bazë, janë punë shtesë që janë kryer gjatë ekzekutimit punimeve që kryen brenda kontratës, sepse ka pas kërkesa prej kontraktuesit, këtë rast për Ministrisë Infrastrukturës që të kryen edhe punë shtesë, dhe pozicioni tretë është pozicioni i cili kërkohet nga ekzekutuesi i punimeve si rezultat i vonesave në përfundimin e projektit. Kontrata origjinale ka qenë parapame që të kryhet në një afat prej 3 vjetëve, është zgjat koha dhe detajet tjera janë punë mes palëve kontraktuese, në këtë rast Ministria e Infrastrukturës dhe kompania ekzekutuese e projektit, po unë jam i obliguar që në përputhje me legjislacionin, me situatën ligjore, siguroj fonde që ne jemi korrekt me të gjithë kontraktorët që kryejnë punime. Në diçka çka e kisha kërkuar edhe paraqet rrezik nëse organizatat buxhetore nuk i përmbahen. Për gjitha organizatat nivelit qendror dhe lokal. Në rastin e lidhjeve të kontratave, të kenë kujdes mbi disponueshmërinë e mjeteve. Që mos lidhin kontratë për një projekt, thojmë 3 milion, ndërsa kanë në dispozicion 300.000 euro. Dhe pastaj këto krijojnë obligime për organizatat buxhetore, kanë mu përballë me vendime gjyqësore, që janë tu përballë disa prej tyre, dhe normalisht kanë me u përballë pastaj edhe me përmbarues privat sepse kanë mjava ekzekutue. Ne jemi të obliguar i bazën e vendimeve përfundimtare me bë ekzekutimin e atyre vendimeve. Kur kisha fjalën për borxhet, ishte pikërisht për ambazhues, faleminderit për korrigjimin që më bët, sepse është anuluar vendimi. Ka shumë pyetje dhe pensionistët çfarë do të fitojnë, çfarë ngritje fitojnë me buxhetin e vitit tashëm. Jam shumë i lumtur që është krijuar hapësirë, ka qenë përkraje, thamë edhe është besoj që gjithë qytetarët në Kosovë pajtohen që pensionistat janë kategori që nuk e kanë gjendjen e mirë, sidomos pensionistat që morën pensione bazike apo pensionet pleqërisë, dhe është krijuar situata me gjithë vështirësitë, nuk ka qenë e lehtë, absolut s'ka qenë e lehtë, që prej 1 janarit vitit tashëm ketë rritje të pensioneve për pensionistat e pensione bazike për 20%, ndërsa për pensionistat kontributdhënës 15%. Dhe këto mjete janë mrena buxhetit të aprovuar në qeverinë e Kosovës dhe të procedurën kuvend, dhe duke filluar nga 1 janari me pensionet e 1 janarit, pensionistat do t'i marrin pensionet me rritje, dhe jam shumë i lumtur që kjo ka ndodhur. E di që ka nevojë edhe për më tepër, po sidomos në gjendje më të rëndë janë pensionistat e pensioneve bazike. Është si përqindje, është një përqindje e mirë, nuk është lehtë me gjetë këto mjete edhe me mobilizu këto mjete për me vendosë në dispozicion për rritjen e këtyre pensioneve, po është e drejtë. Po, dhe do të flasim edhe për çështje tjera, pak kemi edhe një 6-7 minuta kohë. Si ki pa zhvillimet në AKP, zoti Hamza? Shkarkim, dorëheqje të zyrtarëve më të lartë të saj. AKP-ja nuk është me Ministrinë e Financave. E kam qartë. Unë zakonisht kufizona në kontratën tem si Ministri i Financave, aty ka ndodhur shkarkimi i drejtorit menaxhues dhe pastaj e kemi edhe dorëheqjen e kryetarit të bordit të AKP-s.
Ne këtë vit prej AKP-s, për procesit të likuidimit i kemi marrë në buxhetin e Kosovës 86 milion euro, e kemi para po edhe për vitin e ardhshëm 140 milion euro, ligji është në fuqi, besoj që bordi do të jetë funksional dhe do të punon dhe i presim që mjetet janë të domosdoshme në buxhetin e Kosovës, janë planifikuar në brenda buxhetit që të vinë 140 milion euro. Për pjesën tjetër, besoj që është në përgjegjësinë e institucioneve që përgjigjet AKP-ja të to dhe është pjesë e tyre. Po zhvillimet në Telekom dhe në Post? Jo vetëm Telekom edhe në Post, po në gjitha ndërmarrjet publike, po thujmë pjesën më të madhe të tyre. Po flasim për to ndërmarrjet që dikur kanë pasur nëmë të madh edhe në profitin që kanë bërë. E sot janë në një gjendje jo bashkëmirë. Gjitha ndërmarrjet publike në Kosovë, nivel lokal dhe qendror, kanë nevojë me permisu qeverisjen e tyre, me permisu qeverisjen e tyre korporative, me zvoglu shpenzimet, me rrit hyrat, edhe me punu me fitim. Mu drejtu një ditë një organizat, një ndërmarrje publike me kërkesë për me përkrah. Po pra se kjo është situata, po përmbesin keq, po kërkojnë subvencion nga qeveria. Po unë e pyeta, thash so unë, si pas regullit, unë do të me të pyet ty, so mëj me planifiku dividend në buxhetin e Kosovës. Nëse nuk përmisohet menaxhimi i ndërmarrjeve publike, nivel lokal dhe qendror, kanë me pas vështirë me funksionu. Shteti e para nuk është mirë, nuk është drejt shteti me marrë taksa prej taksapaguesve tjerë, shëndosh i paguajnë taksat dhe me subvencionue ndërmarrjet publike kur ato mundën me punu dhe me menaxhu më mirë. Duhet me pa a kanë punësim, a kanë pagat e larta, a duhet me rrit hyrat, ku duhet me zvoglu shpenzimet, gjitha këto duhet me pa menaxhmenti dhe bordi dhe bordet e ndërmarrjeve publike. Prandaj unë pres që kjo çështje të adresohet dhe të pres që permisohet performanca e ndërmarrjeve publike. Po, dhe kur po flasim për këto shpenzimet, zoti Hamza, sot lexova që vetëm për 6 muajt Kuvendi i Kosovës ka shpenzuar 67.000 euro për dreka dhe darka. Po shiko, tash më varet se mos të marrëm këto që nganjëherë thojmë shpenzimet për malla dhe shërbime. Gjithçka që është e planifikuar brenda buxhetit, që është me ligj, është e planifikuar, është transparente, është në dispozicion për shpenzim. Jo vetëm Kosova, po dhe vendet tjera kanë pozicione prej më të ndryshme. Dhe duhet me po, a ka shpenzu ma shumë se sa që ja ka leju buxheti, a ka arsyeshmëri atij shpenzimi. Unë jam për ato që as një cent i paras publike mos më shpenzu pa arsye. Po nuk mundu me rreziku edhe funksionalitetin e institucioneve si rezultat i mos financimit. Apo për para me fund transishme për shtetin pa u kry. Dhe nëse flasim për shpenzimin e duhet me po edhe në raport me historikun, sa në shpenzu ma shumë ma pak, edhe në raport me buxhetin. Prandaj, gjithmonë Ministria e Financave e ka obligim që me kërkue racionalitet në shpenzimin e paras publike. Sa po keni përgjigje pozitive në këtë kërkesën tuaj për racionalitet në shpenzime? Ka vend për permisim. Këto tregojnë mas mirë të edhe raportet të auditorit, edhe mbi gjitha zbatimi i rekomandimeve të raporteve të auditorit. Sigurisht se çdo herë auditori jep rekomandime, jep këshilla, ka të gjetura. Mirë po edhe më keq është nëse ato rekomandime janë ripërsëriten prej vitit në vit. Dhe mbi bazën e raporteve të auditimit unë pres një permisim të shpenzimit paras publike, të menaxhimit paras publike, planifikimin rritjen e transparencës, por normalisht edhe llogaridhënies. Po, dhe kur po flisni për këtë, ju kishit një pakënaqësi edhe me vendimin për rritjen e pagave që kishte marrë qeveria edhe për kryeministrin, por edhe për ministrat e sektorit të tjerë. Ju fillimisht kishit refuzuar që të merrni pagën me rritje. Vazhdoni ende ta bëni këtë? Jo, në pagën kum thoni herë që nuk e marr me rritje, edhe është punë e kryme. Nuk është punë që nuk do të jetë ashtu. Mi po krejt kërkesa jam ka të bajë që çështjet e caktuara të planifikohen kohë, se Ministria e Financave ka shumë vështirë momente të caktuara të pamundur, që nëse merren vendime mas aprovimit të buxhetit, vendime në periudha të caktuara të vitit t'i akomodojmë brenda buxhetit. Dhe është kërkesë që tash është mirë që u shku ligji,
dhe besoj që ky ligj edhe gjatë punës ku ban të korrektohet, që çështja të rregullohet me ligj, të rregullohet në mënyrë të qëndrueshme, të respektohet ligji për protokollin e shtetit dhe jo të vendosen aty pozita në forma të ndryshme dhe besoj që kjo çështje do të adresohet dhe do të korrektohet me ligj. Kjo çështja e respektimit të ligjit të protokollit të shtetit do të jetë obligativ, nëse flasim për ligj është obligativ, nëse lëm vullnetin e ndërmarrjeve publike, atëherë nuk presim që të jetë komoditësi. Unë besoj që disa çështje janë të vendosne, po ka nevojë që të jetë edhe një korrektim i situatës që është në draftin aktual. Zoti Hamza, faleminderit shumë që ishte sot në Imazh. Faleminderit për juve, kënaqësi. Shikues të nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit për sot, do të ketë marketing e promo, në pjesën e dytë me ju do të jetë kolegja Fitore Gashi. Fitore Rexhepi, qëndroni me ne.